Tifozët besoj, nuk e di nëse mund të... Shiko, nuk është se mendoj se kanë shtyrë tifozët që nuk është veprim i hishëm këy tifozëve, nuk është veprim i hishëm, kuptohet sepse të dëhysh në fushën e lojës, të godasësh edhe zyrtarin e ndeshjes, ky është një veprim domethënë shumë i dënueshëm. Por këmbana duhet bien dhe për drejtuesit, sepse pavarësisht domethënë nuk ka justifikim edhe njëra, as duhet ta flas. Fjalën justifikim, kjo është. Po flisni për drejtuesit e skuadrave? Drejtuesit e skuadrave dhe drejtuesit e Federatës Shqiptare të Futbollit. Duhet më kuptoni. Delegati. S'mund të provokojnë, sepse turma është turmë. Turma është turmë. Tifozi janë tifozë. Tifozi është subjektiv gjithmonë në mendimet e tij. Por nëse do të kishin të bënin me ndonjë veprim, mos thoshin fjalët e dyshim dhe e guximshme, por thoshin penalltim. Edhe nuk kisha as justifikim, domethënë që këta tifozët për hir, domethënë të një veprimi të drejtë të gjyqtarit, të shkojnë të sulmonin. Por, kur kemi të bëjmë me një veprim të dyshimt, dhe duhet them të dyshimt në një moment shumë delikat që bëhet fjalë për titullin, atëherë përgjegjësia nuk duhet ndarë. Kaq përqindesh përgjegjësia e tifozëve të Tiranës, e klubit të Tiranës, etj., po kaq përqindesh dhe përgjegjësia e drejtuesve të federatës, sepse janë po këta gjyqtarë dhe nuk është hera e parë, është hera e shumë të herë, po e përsërisim, që janë po këta gjyqtarë të cilët, me vendimet e tyre, edhe në kushtet kur kemi VAR, janë bërë, domethënë, problematik që megjithmonë shumtojnë këtë fund kampionati kaq të luftuar dhe kaq rival, sepse ne po shkojmë këjavë fundit. Dhe unë po i them një gjë tjetër. Prisni në javën e fundit, do zoti mos dali fjala ime kështu, po unë jo se uroj, Partizani ka bërë dal kampion duke humbur. Dakord? Po Tirana do humbi, sigurisht. Bylisi do penalizohet për shkak, domethënë, të këtyre ndeshjeve që do bëhen dhe do të përcaktohen pastaj se kush do të jenë kampionja, Kupa e Evropës, skuadra që do të bëjë ndeshje kualifikimi dhe skuadra që do të dalë nga kampionja.